mbulesa për një femër është e domosdoshme, pra nëse ajo vendos femra mbulesën vetëm gjatë faljes, por gjatë ditës jo. Mbulesa është obligim dhe detyrim fetar. Zoti i Madh me urtësitë e tij që ai din se cilat janë urtësitë në gjykimet dhe ligjet që ai ka sjell. Mirë, po disa urtësi ne mund t'i zbulojmë nga urdhëresat që Zoti ka sjell apo nga ndalesat që Zoti ka sjell. Pa edhe ne, njeriu ka mundësi të zbulojë disa gjëra nga urtësitë dhe mrekullitë e urdhëresave apo të ndalesave. Pra nëse Zoti ka urdhëruar diçka, ne mund të zbulojmë prej perlave të urtësisë se cilat janë të mirat që Zoti e ka ndaluar këtë gjë, apo pse Zoti i Madh, cilat janë prej urtësive që Zoti e ka urdhëruar një gjë të tillë. Pavarësisht se nuk është kusht të dimë se cilat janë urtësitë për shkak të për një urdhëresë apo për një ndalesë, nuk është kusht ta dish patjetër, sepse ti në fund fare je obliguar të dorëzohesh. Edhe po nuk e di të urtësinë. Për shembull, dikush tha, unë nuk e di pse Zoti ka ndaluar alkoolin. Cila është urtësia? Tha, urtësia është, prej urtësive është se njeriu dehet dhe njeriu po u deh nuk komandon dot. Arsyeën e tij, po nuk komandoj dot arsyeën e tij, mund bëj gjëmën, mund bëj namin. Kjo është e vërtetë. Apo jo? Mirë, po ai shipin pak dhe ka arsyeën në vend. Përkundrazi, arsyeja i kthjellohet edhe më shumë. Vjen terezi. Çfarë do të themi ne për këtë rast? Se ne po themi Zoti e ka ndaluar për çfarë? Për të ruajtur logjikën dhe arsyeën. Në këtë rast themi lejohet. Jo. Pra ajo është një nga urtësitë që Zoti e ka ndaluar, por nuk është gjithçka. Dhe nuk është kusht që zbulosh ti patjetër diçka tek ajo që Zoti ka ndaluar. Sepse ti quhesh musliman çdo të thotë i dorëzuar. Dhe ai që dorëzohet nuk nxjerr kushte. Ai që dorëzohet nuk nxjerr kushte. Kushtet i vendos kush? Ai që ti atij i dorëzohesh. Ai është Zot, ti je robi i tij. Kush i vën rregullat, ligjet? Cili do të jetë pozicioni i robit përballë Zotit? Dorëzim. Për këtë arsye kemi marrë emrin musliman. Huwa sammakumul muslimina min qabl. Zoti zgjodhi për ju emrin musliman. Do të thënë në gjuhën shqipe të dorëzuar para Zotit. Të nënshtruar përpara Zotit. Pra kemi të bëjmë një Zot përballë cilit ne vetëm nënshtrohemi. Tha Zoti duhet bërë kjo, po duhet bërë. Tha Zoti kjo s'duhet bërë, s'duhet bërë. A nëse ne më vonë hulumtojmë mrekullitë, urtësitë, filozofinë e gjërave ku qëndron urtësi. Okej, kjo është gjë e mirë, por nuk është kusht. Shumë gjëra e kanë bërë shokët e profetit alayhis salatu wasalam dhe nuk i kanë ditë urtësitë, as nuk i kanë ditë mrekullitë që fshehen këto gjëra. E ka thënë Zoti e zbatoje, ka thënë pejgamberi e zbatoje, ka thënë Zoti mos e bëj nuk e bëjshin, ka thënë pejgamberi sa mos e bëj nuk e bëjshin. A ne në këtë kohë kemi arrit shkenca, kjo na ndihmon më shumë. A di pse? Se imani jonë është më i dobët dhe kemi nevojë për shkencën, kemi nevojë për biologjinë, kemi nevojë për kiminë, kemi nevojë për analizat, kemi nevojë për edhe na rritet imani, sepse imani jonë ka nevojë të mahet. Kurse imani i sahabëve ka qenë si malet, edhe malin ku do të që ta çosh, ka nevojë me hap vend apo e bën vendin vetës. Ky ka qenë shembulli i sahabëve. Nëse ne jemi si ato gurt e vegjël që po nuk i vunë mirë, po nuk ka rregullohet vendin, rrshqasen kollaj. Për këtë arsye gëzohet muslimani për shembull kur mëson se në filan universitet të Teksasit zbulohet që urina e deves një nga mrekullitë e Zotit për shërimin e kancerit. Ose kjo gjë, ose ajo gjë, ose kjo gjë, ose ajo gjë, fara e zezë, e ku e diun e tjerë e tjerë. Kënaqemi ne sot, se neve e kemi nevojë edhe për një dozë të tillë. Na bën mirë. Ndërkohë që sahabët diskutojnë apo nuk diskutojnë, as se diskutojnë. Ata që i kishte zënë flama, tha pejgamberi selam, shkoni tek devet e sadakas, edhe pini, tha.
u shërun ata për 3 ditë sikur s'kishin asgjë. Nuk diskutuan ata me thonë ore po si që është tek u shërun. Mbaroi historia me kaq. Pra urtësitë e Zotit në atë që Zoti ka urdhëruar nuk është kusht të dim deri në fund, as në atë që Zoti ka ndaluar nuk është kusht që të dim deri në fund. Ne jemi tek pjesa e parë që është dorëzimi. T'jap një shembull shumë thjesht dhe kjo duket më bukur kjo duket në adhurime. Për shembull ti që të falësh namaz duhet bësh këtë, duhet bish kështu, duhet çosh kështu, duhet bësh duart. Po pse gjitha këto? Është dikush që ka thonë duhet bërë kështu, ti je i dorëzuar. Kur vjen Ramazani për shembull, mund të hash deri kur? Deri në agim. Po dole agimi mund të hash? Jo. Po çfarë dallimi ka burr? Nga ora 4 që është deri në 4 e lejume, më ora 4:05, 4:10 deri në 5 për shembull. Pse u lejo ka deri në 4 dhe nuk lejo deri në 5? Përgjigja: ti i dorëzum. Ligjin e vendos. Ne jemi zbatues të ligjit, nuk kemi ligjvënësa. Ligjvënësi për ne është kush? Allahu. Në haxh, çudi e madhe për të parë robërimin në haxh, të dorëzimin para Zotit. Duhet heqësh rrobat, duhet veshësh këto tjerat, nuk mund të bësh këtë, nuk mund të bësh këtë, duhet bësh këtë, duhet vish 7 herë, nuk bën as me shtu as me paksu. Mbas 7 herë duhet bësh këtë, mbas kësaj duhet lexosh këtë, duhet thush këtë, duhet pish këtë, duhet bësh këtë. Pastaj do të gjuash gurë, pastaj do të rish majtas, pastaj do të rish robërim, s'ka dorëzim. Zbulojnë njerëzit gjëra apo nuk zbulojnë, kjo është problem njerëzor, nuk është problemi i Zotit. Edhe puna e shamis tek femrat. Shamia, mbulesa, kur themi shamia duket sikur është vetëm kjo e kokës, mbulesa tek femrat është një obligim që ekziston në Kur'an. Ja ju nabiyyu qul li banatika wa azwajika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. O ti profet, thuaj kujt? Bijave të tua, bashkëshorteve të tua dhe grave të besimtarve që yudnina alayhinna min jalabibihinna, të derdhin shamiat mbi mantot e tyre. Mantoja është ajo që vesh femra deri në fyt dhe pastaj mbi të derdhet shamia. Është në Kur'an apo nuk është në Kur'an? Se dikush thotë nuk ekziston në Kur'an. Ky lexon në libër të Marxit ose të Engelsit ose në vepër të Enverit dhe kujton se ka lexuar Kur'anin. Ndodh her mas herë njerëz, për shembull, sidomos disa të çuditshëm që bëjnë komente, thotë kjo nuk ekziston në Kur'an. Ky quhet hafiz i veprave të Enverit dhe se ka hap ndonjëherë atë që Zoti ka zbritur për njerëzit që quhet Kur'an. Sepse ky njeri kishte lexuar qoftë edhe një herë vetëm Kur'an, nga fillimi deri në fund, do ta gjente këtë ajet kuranor. E sa raste ka të tilla, njerëz që flasin kont në emër të Islamit, e ka Kur'ani, në Kur'an thuhet, ndërkohë që një gjë e tillë nuk ekziston në librin e Zotit. Kështu që në këtë rast themi, shamia për femrën ose mbulesa është obligim. Dhe Zoti i Madh ka obliguar se e ka ditë i Madh i Zot se kështu duhet të jetë paraqitja e femrës besimtare. Dhe se kjo është në të mirën e saj, nuk është vetëm çështje nderi. Zoti e obligoi shamin që nuk është vetëm aty puna. E para gjë ky është një urdhër dhe pikë. Dhe një nga urtësitë e këtij urdhri Zoti e ka përmend Kur'an dhe thotë, ajeti si është? Fala jo dhejn, në mënyrë që mos shqetësohen. Zoti thot, e kam obliguar femrën që të mbulohet, sprovë për femrën, 1. Për të parë sa është në besim, 2. E treta, që mos shqetësohet. Pra është në të mirë të femrës apo në dëmë femrës? Në të mirë të femrës. Jo, po ne jemi në një kohë që nëse një femër vendos shamin, shqetësohet. E po t'jetë pa shami, nuk shqetësohet. Po t'jetë pa shami, i hapen rrugët, i hapen dyert, mund punësohet. Nëse po t'jetë me shami, shqetësohet. Themi prit. Sepse kjo arsye që ka përmend Zoti nuk është arsyeja kryesore. Është arsyeja e 3, e 4, e 10. Arsyeja kryesore është dorëzimi përpara urdhrit të Zotit. Me të vërtet femra mund të shqetësohet, pra me kuptimin që mund mos i vim bar nëse ka shami apo nëse ka hijab,
Por Zoti nuk ka pas për qëllim këtë lloj shqetësimin ekonomik apo shqetësimin e punësimit, por ka pas për qëllim shqetësim tjetër. Për këtë arsye ka publikuar Zoti një nga arsyet, mos themi për këtë, po një nga arsyet është që femra mos shqetësohet. Po mirë, nëse një femër muslimane nuk vendos shami, a është ajo muslimane? Absolutisht që po. A quhet ajo e pa fe? Kurrë në kurrës nuk quhet e pa fe. Muslimane dhe besimtare biles. Mirë po, në çështjen e mbulesës është mëkatare dhe gjunahqare dhe tek Zoti emrin e ka fasika. Çfarë do thotë fjala fasika? Fasika. Pse? Bën një mëkat haptas pa ndërprerë. Nëse njeriu do të bëjë një gjuna të vogël haptas pa ndërprerë, edhe pse është i vogël, e transformon njeriu nga emri besimtar i thjesht në emrin fasik. E jo më të bëj femra apo mashkulli musliman një gjuna haptas dhe një nga gjunat e mëdha, padyshim që e meriton këtë emër. A e nxjerr ky emër besimtarin apo besimtarin nga feja? Jo. Është prap musliman, po gjunafçar. Prap muslimane, po gjunafçare. Pra nuk është kushti domosdoshëm për femrën muslimane për të quajtur muslimane patjetër të mbulohet. Mirë po është prej islamit, prej fesë, obligim dhe detyrë dhe treguesi për kushtimet ndaj Zotit dhe urdhrit të Zotit nëse femra vendos shami dhe mbulesë. Prandaj dhe ne duhet të dallojmë mes të dyjave. Femra kur falet përpara Zotit dhe mund të jetë në shtëpi dhe nuk e shef kush, mbulohet. Mashallah, shumë bukur. Kur del jashtë, që e shef mileti dhe e shef çdo krijesë, zbulohet. Çudi e madhe. Para Zotit vend mbulesë, para krijesës zhvishet. Dhe heq mbulesën. S'është normale. Po do të thuash ti normalisht ky është namaz dhe namazi ka rregulla dhe nuk mund të bëj femra namaz si doj. Dakor? Shumë mirë. Atëherë le ta vazhdoj këtë mirësi të Zotit. Unë e di shumë mirë që jemi në një kohë që femra që vendos shamin mund të ketë sprov prindrit, mund të ketë sprov familjen, mund të ketë sprov të shoqin, mund të ketë sprov farefisin, mund të bëhet sprov puna. Gjitha këto janë vërteta dhe ne jetojmë në këtë shoqëri. Nuk kemi shoqëri që kemi një, si më thënë, kulturë apo edukat për ta parë njëri ndryshe si njëri normal etj etj. Plus që ne kemi akoma virusin e ateizmit dhe komunizmit që vërdalloset në gjakun tonë dhe shamia shoqërisë i jep alergji. Akoma kanë disa shkolla në Republikën e Shqipërisë që vajzat i ndalojnë për shamisë. Edhe duhet shkojnë në Komisionin e Diskriminimit, dali urdhër për atë që të futet. Akoma ka njerëz që janë komunistë dhe verist në zemër dhe në gjak dhe në shpirt, ateist. Ndërkohë që ky problem nuk ekziston në Norvegji, nuk ekziston në Suedi, në Danimark, as në Gjermani. Kurse këtu, pse? Se virusi është akoma në gjak. Për këtë arsye unë e di shumë mirë që një femër besimtare, nëse ajo vendos shamin, patjetër që edhe sprovohet deri diku. Por ne duhet të shohim kënaqësinë e Zotit. Ka thënë Zoti në Kur'an: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kush i friksohet Zotit, Zoti do t'ia çelë rrugët. Dhe ne duhet besojmë këtë që ka thënë Zoti, jo atë që na trem neve shejtani dhe thotë kështu. Ndonjëherë bëhet sprov bashkëshorti, ndonjëherë bëhet sprov baba, ndonjëherë bëhet sprov familja, ndonjëherë bëhet sprov fëmia për nonën që mos më vendos, ndonjëherë puna etj. Të gjitha këto, okay, sprova më e madhe dhe më e keqja më e madhe është kur femra nuk ka asnjë lloj sprove për vendosjen e shamisë dhe nuk vendos shamin. Burri i thot vendose dhe jam i lumtur dhe lumturohem edhe më shumë po ta vendosësh. Dhe ai se vendos. Prindrit duan që vajza e tyre të jetë me shami dhe ai se vendos. Vllai don që motra ta vendosë dhe ai nuk e vendos. Shoqet e ftojnë për shamin se janë gjitha me shami në një punë apo në një institucion etj dhe ai nuk e vendos. Kjo është pametul kubra. Se rasti i parë ka hapësirë shejtani për të punuar, po në rastin e dytë për këtë arsye ne dëgjojmë nga ekstremi në ekstrem. Ndjejmë raste që motrat besimtare vuajnë tek problemi i shamisë, qajnë disa motra.
aq probleme kanë shamit. S'kan zgjidhje tjetër vetëm se trim pa shami. S'kan zgjidhje tjetër. Ndërkohë që ka të tjerë që burrat e tyre dhe familjet e tyre i lusin me vendos shamin, dhe ato akoma nuk e kuptojnë se ç'do të thotë dhe çfarë privilegji ka me vendos shamin. Do të mjaftonte femrës besimtare muslimane në vendosjen e shamis fakti që po ngjason me nënat e besimtarëve, po ngjason me bijat e profetit, po ngjason me sahabijatët. Sikur mos kishte mirësi tjetër vetëm se ti je ashtu siç kanë qenë vesh nënat e besimtarëve. Ti je si bijat e profetit në veshje. Ti je si sahabijatët, gratë që kanë marrë mësim nga pejgamberi alayhis salam. A nuk do të ishte kjo mjaftueshme përveç urdhnit të Zotit dhe zbatimit të tyres dhe urdhnit të madhit të Zotit? Po, ne jetojmë në një kohë të vështirë dhe akoma nuk është parë në rëndësinë e duhur si nga motrat kjo punë, po edhe burrat dhe bashkëshortët, cilët nuk i kushtojnë fort rëndësi dhe mjaftohen me ca gjëra të lehta dhe nuk punojnë. Unë nuk jam që dhe Islami kur nuk është që ti imponohet shamia apo hijabi, mirë po duhet të punohet, jo të imponohet, po të punohet për të, sepse është çështje besimi dhe imani. Është çështje besimi dhe imani. Sa më i fortë jetë imani dhe besimi, aq më shumë nënshtrohet njeriu dhe i bindet Zotit. Dhe një femër që akoma nuk ka arrit tek shamia do të thotë se ka diçka që e pengon. Dhe penguesi kryesor kush është? Dobësia e imanit dhe e besimit. Sepse po të ishte mirë në iman dhe në besim, do ta kalonte këtë fazë. Nuk është shamia treguesi gjithçkaje, por është shumë çka për një femër muslimane.